ekstrem i madh. E mira e kësaj qeverie ka qenë që ligjin për përmbarues e ka ndryshu dhe përmbarues gjatë kësaj kohe s'kan fitu sa kanë fitu më herët. Përmbarues para se me ardhë që qeveria Kurti unë e di sa kanë fitu. Kanë fitu ekstrem shumë prej tyne. Po shumë vonë e ka nisë be. Po po vonë e kanë ndryshu e kanë ndryshu qit ligj. Po Paktën tash fitojnë më pak. Po për funksionu e ka nisë po, tepër vonë. Po prapë se prapë është ndryshu sepse po thamë në kotin e para. E dyta, e thash, ë Shkojmë pak te gjykata komerciale. Çka nëse zoti Latifi tha ja kemi çu edhe situatën ose rastin. Krejt kryetarët bashkarisht. Krejt kryetarët. Çohet gjykata komerciale thot, "Ok. Ju e keni bë ankesën te qeveria. Qeveria s'ju ka kthy përgjigje. Dhe nga qeveria ka ardhur ai ligj, jo nga kjo, po nga një qeveri. Kjo qeveri që është aktuale nuk mundet me ik përgjegjësisë. Jo, nuk mundet me thonë valla kanë bo këtë ligj një legjislatur tjetër unë s'e respektoj. Ja, fal, ti duhesh me respektu, ligji është ligj. Po. Ai ligj nëse ty s'të pëlqen, ti i ban 61 numra, i nis ato procedura për 3 muaj, zoti Kurti këtu, për sa unë insistova, apo zoti Bulliqi iki pyetjes. Le të na kallzon burrë, se vesh ka kallzu diçka zoti Kurti se ka mujt mu ndryshu. Që kjo është që ky problemi që në debatet tona, unë menoj, unë menoj që është bo një farë mbulese edhe e disa punëve që kanë mujtë sinqerisht më krye nuk i, nuk i kena mujtë mi pas në debat në tavolinë sepse është bo një farë ndarje e madhe që s'na ka lanë po. Se realisht ish dasht tu me marrë një karton kogja të kuq për qit sen edhe që kjo qeveri. Sepse është dam i madh. Kartoni i kuq ndoshta po tingëllon rand, po një karton të verdhë gjithqysh. Sepse fundi ja fundit po që po ka përcejën senet edhe pa i marrë vesh qytetarët. Po kjo kontroll kolektive është që zoti Kurti e ka pas obligim që sen me bo besoj. Ndër senet e po para me bo. Nuk e di arsyen tash. Edhe unë një qëllim e pyeta zotin Bulliqi. Po e presupozoj që mund të jetë ajo. Mund të jetë tezë jemja e pavërtetuar kjo. Po megjithatë, nuk ka arsye që kur katër vjet i ik. Ligji takime, çka do as me diskutu këtë temë. Ligji që ka tentu me ik. Që jep që lëshon probleme, siç ky, duhet mu ndryshu, thjesht veç duhet mu ndryshu. Ose më jap një zgjidhje. Pikërisht, edhe nuk e di pse s'e ka qeveria s'ka mund të përballu. Prandaj Beni të lutem shkruaje kur të kish na i kanë subjektit politik VV-s këtu, mos e lëshon qit temë. Po s'ka një shkruajeni ndajeni ju. Veç e Drenori jep karton të kuq qeverisë Kuçi. Po Hekuran Murati, zor me pru. Se ky është live. Jo, me pru jo, me Hekuran Jep një karton të kuq. Të verdhë zbuti pastaj. Me pru Hekuran Muratin këtu e ki ma lehtë me diskutu këtë temë dhe me hidh thellësi. Unë nuk kemi arritur, kam kërkuar shumë herë ta kem.